Kemi, Jasir Hasani. Në këto momente, është e vërtet, në këto momente, skuadra që e luan Jasir Hasani, sigurisht duke parë vlerën ose më mirë performancën e futbolistit në ato shfaqje, ose më mirë në ato parashikimet, në ato gjërat që ka bërë me kombëtarin tonë, sigurisht që gjërat kartoni i tij, sigurisht që ka marrë vlera të mëdha. Normalisht, ne kemi përmendur këtu që në Spanjë, vetëm Celta Vigo është skuadra më e përfolur. Por sigurisht edhe arabët atje ku ndoshta menaxheri, futbollisti, edhe pse është 28 vjet dhe nuk po them se është në një moshë të re apo të thuash një është në moshë të vjetër. Por sigurisht që në këtë mes sigurisht ana financiare ndoshta e përbën atë sepse mund të jetë dhe kartoni. Tani ka diçka konkrete apo ka diçka konkrete lidhur me Arabin. E sigurt është që futbollisti nuk do të kthehet më në Korenë e Jugut dhe vlera monetare e futbollistit sigurisht që kjo ka të bëj se ka të bëj diçka. Ndoshta nuk gjehet gjua me Celta Vigon për sa i përket kartonit, sepse nëse kartoni kishte një vlerë që kalonte gati 1.5-2 milionë euro, sigurisht në këto momente skuadra Korane Jugore e ka rritur piacën dhe normalisht edhe pse ka dhe një vit kontratë, kërkon që më mirë ta heqi tani se sa ta mbaroj pasaj kontratën e saj. Domethënë jemi në kushtet e një ku më tepër shikohet ana është tamam si sepse shiko, edhe ajo që thot Ledio lidhur me Brojën, është kur nuk ka kërkesë, normalisht nuk ke çfarë kërkon. Sigurisht. Pavarësisht se skuadrat kërkojnë që të marrin më tepër. Tani këtu flitet për një lojtar që ndoshta Arabia ja plotson dëshirën. Ndërkohë që kemi disa lojtarë të tjerë të kombëtare që janë pothuajse në të gjitha kushte, sigurisht Janari Esmeralda është një nuk është se ka lëvizje futbollistash, por më tepër këtu ka pakënaqësitë që kanë futbollistët lidhur me klubet aktuale ku janë. Nuk them se nuk janë pas skuadra. E nis shoka e shumë te Panathinaikosi, një lojtar që ka dalë nga Lokomotiva Zagrebit, ka bërë disa ushit tek Panathinaikosi për 1 milion euro, kërkon të rikthehet prapë në Kroaci. Ndoshta hapësira që nuk ka me Panathinaikosi e bën që ai të kthehet te Osijeku. Te Osijeku do të gjej trajnerin Zekić të Partizanit. Ndërkohë në kampionatin anglez kemi Strakoshën. Kampionati evropian që po vjen, ndoshta do të bëj disa gjëra që kush do të jetë Berisha apo do të jetë Strakosha. Faktikisht janë dy portierë që ne i kemi përmendur gjithmonë deri në momentin që Berisha ishte ke Torino nuk luante, ka gjetur pak qetësinë sepse ka ardhur te Empoli. Por ndërkohë, për një vit e sa që ka kontratë, që luante Bradfordi, nuk ka bërë më shumë se dy ndeshje. Edhe kur portieri dyt i ekipit kaloi te Arsenali, përsëri Strakosha nuk po gjen qetësi dhe normalisht sepse një portier erdhi nga Bundesliga edhe prapë ia zuri vendin dhe ai prapë është portieri i dytë. Në fund fare kanë dalë ca zëra që ndoshta Serie A, por nuk bëhet fjalë edhe këtu për blerje kartoni, por thjesht për ruazim të Strakoshës. Enrico, një tjetër futbollist po largohet nga Arabia Saudite? Unë nuk e di, nuk e kuptoj këtë idenë e të larguarit drejt Arabisë Saudite, aty ku të plotësohen kushtet e tua primare, rroga e lartë edhe gjitha normalisht ajo jetesë luksi që kërkojnë futbollistët, kalojnë disa muaj diku rreth 20 ndeshje, nëse zgaboj 22 ndeshje, ka luajtur Sergej Milinkovic Savic dhe dëshiron të kthehet në kampionatin italian. Siç ne kemi përfolur dhe në studio, shumë ka pasur nga futbollistët, cilët kanë shprehur pak kënaqësi. Ndoshta një pjesë e tyre unë mund të justifikoja këtu lojtarin Jota, po ndoshta edhe Savic për pjesën që janë 19 vjeç. Jota që ka luajtur te Celtic është diku rreth 23 apo 24 vjeç dhe në këtë periudhë, në këtë moshë të transferohesh drejt një kampionati që mund të themi kundërshtarët e tu, flasim ata në nivel të lartë, jo ata që e kanë kampionat bazë, janë lojtarë të Arabisë Saudite që normalisht janë të lumtur edhe në moshat 20 apo edhe më tepër, por është për mua, unë e kam cilësuar gjithmonë një vendim sa i përket konkurrencës apo rritjes në aspektin profesional të gabuar, por kushe shumë atë larta, e kuptam, nuk është një vetëm një fjalë, një trajner shqiptar që ka qenë në Arabisë Saudite, më ka thënë kështu, me përjashtim të lekëve ose më mirë me përjashtim të anës financiare, jetesa për një lojtar ose për mirë për një shtetas, po e them kështu, për një njerëz evropian që jetojnë në Arabi Saudite, problematika është shumë e madhe dhe ambientimi është aty e vetmja anë pozitive është që ke llogaria, sigurisht që ato janë përfitime financiare janë të mëdha. Kurse gjërat e tjera, sigurisht që është problematika është shumë e madhe. Sepse më fal Lidio. Dhe jo, dakord jam sepse edhe Ronaldos shpesh në portale
problematika Ronaldo si janë bërë disa priashtime që ai është një vend që shiko, edhe për Ronaldo, edhe pse ka ato përfitime, prapë së prapë në momentet caktuara bëhen disa shkelje që të paktën janë për sa i përket të lidhur me jetesën dhe bashkëtesën që ka shteti arab. Për mua Esmeralda është ajo fuska sa puni, domethënë Kina dyshi, ndodhi para disa vitesh në Kin kjo pjesë, po shteti kinezu tregua deri diku pak më i shpejt me reagime dhe nuk priti që lojtarët largoheshin, po i detyroi të mos vinin më për shkak të shifrave të majme që shpenzonin ekipet në atë kohë dhe nuk reflektonte kjo në fushën e lojës. Unë jam edhe gjykoj që lojtarët të tillë, të cilët provuan ose më saktë u joshën nga aparat, kuptuan që më mirë po marrim gjysmën e këtyre parave dhe po bëjmë atë jetën që kishim në Europë, se sa po marrim dy fishin e parave dhe s'po kemi më ku t'i shpenzojmë këto para edhe këtu ku po jetojmë në Arabi. Tani, përveç Milinkovic Savic, unë do thoja që përveç Cristiano Ronaldo, i cili është ambasadori, kryesori këtyre lëvizjeve, edhe bërit mundur gjitha këto lëvizje, pra le të themi ishte nismëtari i hapjes së rrugës së kalimit të yjeve të Europës në Arabi, edhe vazhdon të ambaj stekën lartë përsa i përket kësaj pjese, pra e ka deklaruar disa herë, madje në një komunikim që padi para pak ditësh, nuk e di se në çfarë deliri kishte kaluar që tha që jemi më lartë se Liga 1 e Francës, por gjithsesi, duke pas parasysh faktin që një pjesë e lojtarëve yjeve të Europës që kaluan në Arabi, tashmë kërkojnë të lënë ekipet ku kanë shkuar, të lën këto kontratat e majme që kanë firmosur dhe të rikthehen sërish nëpër të luajnë në Europë, qoftë edhe në ekipe shumë herë më të vogla ose më saktë me më pak histori se ekipet që kanë pasur, që kanë qenë më parë, kjo tregon që është një flus sapuni, është ai investimi gigant i nisur që nga viti 2020 Esmeralda, një projekt madhështor për 600 miliard dollarësh i hedhur nga arabët me një qëllim që në 2030 ato të organizojnë botrorin në Arabi. Sepse ata për futboll nuk kanë zgjidhje fare. Siç e bëri Katari, pa blej futbollistë. Shiko, përjashtojmë të yjet botror, tani flasim rastin e Tamit që ndoshta edhe unë e di dhe person që mund të ketë qenë Arabinë Saudite, po jo vetëm, ka shumë raste. Nuk mund dalim tani dhe të themi që nuk jetoj dhe nuk u përshtat në Arabinë Saudite. A shkove për lek? A ishte qëllimi i lekut? Sepse tani më thoni një print që nuk e bën diari futbollist vetëm për pasion dhe për dëshirë. Gjithë lekun synojnë. Tani mos të dalin dhe të na thon prallë me mbret që problemi është më i rëndësishmi në karrierë sportive. Po ja pra shikon që luani kategori 2 me 200.000 lekë. Shikon që nuk qen ka më rëndësishmi për ata në Arabi Saudite. Tani shikon, mos ta kalon nga Arabia te kategoria 2 e Shqipërisë. Por ditë të them, unë e përmenda. Jo, jo, ditë të them vetëm një gjë. Ronaldo me Messi. Se shumë futbollistë.